Refuzimi i prindërve për t'i edukuar fëmijët. Vërtet njëri prej shkaqeve të mëdha që sjellin devijimin te fëmijët, prishjen e moralit dhe humbjen e personalitetit, është edhe situata kur prindërit refuzojnë t'i edukojnë fëmijët e tyre. Ne nuk mund ta nënçmojmë kurse si rolin e nënës në mbartjen e këtij amaneti, në zbatimin e obligimeve dhe përgjegjësive për përkujdesjen e edukimin ndaj fëmijëve. E mëshiroft Allahu atë i cili ka thënë: "Nëna është shkolla ku ti je përgatitur." Ku janë përgatitur popuj me përardhje të mirë? Nëna, në çështjen e bartjes së përgjegjësive, është e barabartë me baban, por përgjegjësia e saj është më rëndësishme, duke pasur në konsiderat atë se ajo është me fëmijën qysh prej lindjes, e derisa të rritet e të bëhet i pjekur dhe mund të marrë përgjegjësinë e jetës. I dërguari alayhis salam e ka veçuar nënën në bartjen e përgjegjësive në momentin kur ka thënë: "Nëna është baresh për shtëpinë e burrit të saj dhe do të jetë përgjegjëse për kopenë e saj." Nga kjo kuptohet se si nëna e babai duhet të bashkëpunojnë për përgatitjen e gjeneratave dhe edukimin e fëmijëve. Kështu në rastet kur ndodh që nëna nuk mund ta kryej obligimin e edukimit ndaj fëmijëve të saj, për shkak se është e zënë me shoqet e saja, me pritjen dhe përcjelljen e mysafirëve, pastaj kur ndodh që njëkohësisht as babai të mos e kryej si duhet përgjegjësinë e edukimit dhe udhëzimit ndaj fëmijëve të tij, për shkak se kohën e lirë të tij e kalon duke u argëtuar nëpër kafene me shokët e miqtë. Në një rast të tillë, nuk ka dyshim se fëmijët do të rriten sikur të ishin bonjak, se do të jetojnë si rrugaç, duke u bërë shkaktar të shumë telasheve dhe krimeve në shoqëri. Çfarë mund të pritet prej fëmijëve, prindrit e të cilëve kanë qenë shpërfillës në përkujdesje ndaj tyre? Pa dyshim se ne do të presim tjetër gjë prej tyre, vetë se degenerim dhe krime. Kjo është për shkak se nëna ka qenë shpërfillse për edukimin e tyre, ndërsa babai ka qenë i tillë që nuk e ka kryer obligimin ndaj fëmijëve që t'i edukoj dhe t'i kontrolloj. E keqja shtrohet atëherë kur prindrit e kalojnë kohën në mëkate dhe në punë të këqija, kur ata jetojnë duke i kënaqur pasionet e tyre dhe kur zhyten në rrugët e devijimit e të pornografisë. Në këtë rast nuk ka dyshim se fëmia i prindërve të tillë bëhet i degeneruar e i dëmshëm, shumë i rrezikshëm për të bërë krime. Feja islame, me ftesën e vet që të merren mbi supe obligimet, i ka bërë përgjegjës të mëdhej prindrit si baban, ashtu edhe nënën, që ti edukojnë fëmijët, ti përgatisin ata në mënyrë më të përpikt që të marrin mbi vete përgjegjësitë e jetës. Po ashtu prindrit kërcënohen me dënim të ashpër nëse nuk i zbatojnë si duhet përgjegjësitë e tyre ndaj fëmijëve të tyre. O ju që besuat, ruajeni veten dhe familjen tuaj prej një zjarri, lënda djegëse e të cilit janë njerëzit dhe gurët. Atë zjarrin e mbikëqyrin ëngjëj të rrept e të ashpër, që nuk e kundërshtojnë Allahun për asgjë që ai i urdhëron t'i bëjnë ato që janë të urdhëruara. I dërguari alayhis salam e ka vërtetuar më shumë se një herë rëndësinë e përkujdesjes dhe domosdoshmërinë e zbatimit të këtij obligimi ndaj fëmijëve. Ja, po i sjellim disa urdhra e direktiva të të dërguarit alayhis salam. Burri është bari i familjes dhe si i tillë do të japë përgjegjësi për kopenë e tij. Gruaja është baresh në shtëpinë e burrit dhe do të jetë përgjegjëse për kopenë e saj. Edukojni fëmijët tuaj me edukatën më të mirë. Mësojuani fëmijëve dhe familjes tuaj të mirat dhe edukojni ata. Urdhërojni fëmijët tuaj të zbatojnë urdhrat, të largohen nga ndalesat, sepse kështu do të jenë të mbrojtur nga zjarri. Edukojni fëmijët tuaj që të kenë tri cilësi: dashurinë ndaj të dërguarit tuaj, dashurinë ndaj familjes së të dërguarit dhe leximi i Kuranit. Nga se ai që lexon Kuranin do të jetë në hijen e fronit të Allahut, atë ditë kur nuk ka hije tjetër përveç hijes së tij. Të mbeturit bonjak. Njëri nga shkaqet thelbësore që e shkakton devijimin e fëmijës është edhe mbetja e tij bonjak në moshën e vegjëlisë dhe në kohën e lulëzimit të jetës e të përballja me jetën.
Bonjakut, të cilit i ka vdekur babai në vegjeli, që nuk e ka gjetur dorën e përkrahjes, nuk e ka shijuar mëshirën e prindrit, nuk ka pasur kush ta këshilloj për të vepra të mira, nuk ka pasur mbrojtje të plot dhe ndim të mjaftushme për ta ushqyer veten, andaj pa dyshim se fëmija e till do të pushtohet nga degenerimi, do të lëviz drejt rrugve të krimit, mirë po më e keqja është se ky në të ardhmen do të jetë mjet për shkatërimin e qenisë të këtij umeti, do ta shpartalloj kompaksin e ti dhe do t'i përhap anarkin e degenerimin në mesin e bive të umetit. Feja islame me ligjet e saj të përhershme, me direktivat udhërrëfyese dhe me këshillat që u jep të gjitha tyre që kanë në lidhshmëri me bonjakun, konsiston në kërkesën që pjestarët e shoqërisë të sillen mirë me bonjakun, të përkujdesen për të, të edukojnë në mënyrë më të mirë, të afërmojnë me moral të lartë, me shpirt të gjerë. Feja islame kërkon që çdo njeri i cili do të përkujdeset për bonjakun të jetë i butë, i mëshirshëm dhe i sinqertë. Ja pra, disa nga udhëzimet e islamit për përkujdesjen ndaj bonjakut dhe për sjellje të mirë ndaj ti. Allahu ka thënë: "Dhe të pyesin ty për bonjakët, thuaj, po t'i ndihmoni në punët e tyre është më e mirë, e nëse i përzjeni pasurinë e tyre me tuajën, ata janë vëllezërit tuaj." Pra, mos e përul jetimin. A e ke parë ti, a e nje, atë që mohon përgjegjësinë dhe llogarinë në këtë botën tjetër? Po, ai është që përze në mënyrë të vrasë të bonjakun. Ata që e hanë pa të drejtë pasurinë e jetimëve, në të vërtetë, ata hanë atë që mbush barkun e tyre zjarr dhe do të futen në zjarrin e xhehenemit. I dërguari Alayhis salam ka thënë: "Kush e përshkon me dorën e tij kokën e jetimit, duke pasur mëshirë ndaj tij, ati Allahu i shkruan vepra të mira për secilin qime të flokëve që i ja ka prekur ai." I dërguari Alayhis salam ka thënë: "Ai që e merr një jetim në mesin e muslimanëve, e ruan derisa atë ta pasuroj Allahu, të bëhet i pavarur, ati që e ka marrë në kujdes, Allahu ja ka përcaktuar vendin në xhenet, përveç se nëse e bën ndonjë mëkat që nuk falet." I dërguari Alayhis salam ka thënë: "Unë dhe kujdestari i jetimit në xhenet jemi sikurse këta dy, dhe ka bërë shenjë me gishtin tregues dhe të mesëm." Ka dhe shumë urdhë të tjerë nga Allahu. Përveç këtyre urdhrave dhe direktivave të dërguarit Alayhis salam, të cilët e bëjnë të qartë se ruajtja dhe përkujdesja e bonjakut është obligimi i prerë për të afërmit e jetimit. Kur ndodh që të afërmit e jetimit janë të varfër, atëherë përgjegjësitë e përkujdesjes duhet ta marrë shteti, si në aspektin e furnizimit material dhe ashtu edhe në aspektin edukativ. Në këtë mënyrë jetimi do të mbrohet nga mbetja në rrugë dhe devijimi. Këto janë shkaqet kryesore që e sjellin devijimin dhe degenerimin e fëmijës. Të gjitha këto janë të dëmshme dhe të rrezikshme. Sikurse e ke kuptuar, epoqëse ndodh që edukatorët nuk arrin të kuptojnë këto shkaqe, dhe nëse nuk i eliminojnë e nuk i trajnojnë sipas asaj që e ka përcaktuar Sheriati Islam, atëherë fëmijët do të jenë të shkatëruar, të prirë për të bërë krime dhe të gatshëm për çdo vepër të keqe e të ulët. Por më e keqja është se këta fëmijë do të jetë mjeti i shkatërimit për qenien e shoqërisë, stabilitetin e umetit dhe sigurinë e njerëzimit. Po ashtu do të jetë shumë vështirë që këta t'i përmirësojmë, t'ua bëjmë të qartë të vërtetën, t'i udhëzojmë që të jetojnë duke bërë vepra të mira dhe t'i udhëzojmë në rrugën e vërtetë, në rrugën islame. Nuk u mbetet tjetër gjë prindërve dhe edukatorëve përveç se t'u përmbahen ligjeve islame, programit të përpikt për edukimin e fëmijëve të tyre. Evitimin e të gjitha shkaqeve devijuese, të merret parasysh sjellja e mirë tek ata, të jenë shpirt mirë, t'ju forcohet besimi e t'ju ofrohen të gjitha rregullat në më të lartë moralit. Prindërit duhet të veprojnë kështu derisa fëmijët e tyre të jenë si ëngjëj të pastër në shpirtin dhe të jenë shembull në zbatimin e urdhrave të Zotit. Gjithashtu të jetë shembull i mirë për të tjerët në vepra fisnike, të begatshme, në sakrifikim për të mirë dhe në moral.
nuk na mbetet tjetër vetëm se lut Allahun që bijve të Islamit t'u adhuroj famën, lumturinë, t'u ashtoj kënaqësinë në besim, t'i bëj që gjithmonë të jenë në rrugë të drejtë, që fjalët e tyre dhe veprat e tyre të jenë shkëlqim për ata që të bëhen një umet i fuqishëm, një umet që do të ndërtoj civilizimin, të shpëndaj dijen, të ndërtoj krenarin, që të ngrej lart flamurin e krenaris e të ngadhnjimit, t'ja ndryshoj krahun historis, t'ja kthej këti umeti famën e humbur, krenarin e dobësuar dhe ekzistimin e ti madhështor. E gjithë kjo është e lehtë për Allahun, vërtet ai i përgjigjet më së miri ati që lutet. Lutja jonë e fundit është, të gjitha falënderimet dhe lëvdimet i takojnë Zotit të gjithë botëve. Për të gjithë ju prindër që do doni të mësonit më shumë metoda rreth edukimit të fëmijëve tuaj, vjen libri më i ri Edukimi i fëmijëve në Islam, shkruar nga autori Abdullah Nasi Ulvan, një ndërthurje mrekullueshme mes realitetit shoqëror, fesë islame dhe edukimit të fëmijëve. Bëjeni tuaj këtë libër duke porositur tani në faqen free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.